Mua më kujtojnë këta, do më thonë një grumbuj qenësh, që po ngjajnë me një që e kemi pas kur kam qenë unë fëmijë. Cili është ai? Një aty si ushtarak. Ushtarak. Edhe një tjetër e kemi pas, që i mbaj mend, këto para luftës, që ja kom bot djalit tim, e ka pas edhe e kemi majt me shumë dashuri, me shumë qef, edhe më dhimbse, sepse gjatë periudhës e luftës, atëherë kur ikëm dhe shkuam gjithë për Shqipëri, u desht me liru qenin. Në fakt nuk e lidhshim me zinxhire, mbajshim si të familjes, po më dhimbse se kur më nuk e kemi pa, edhe bje keq, sepse ka qenë një kap shumë e urtë, e butë, e dashur për neve, për familjen tonë. Pra dy kujtime interesant. Një nga fëmiria dhe një që pas ka humbur. Nuk ke frik nga qenë ti? Me thonë drejten, jo nuk kam frikë veç më kanë hongër. E di që më kanë hongër që. Isha të tezja ime, vajza e tezës, jemi gjenerat me të dhe kemi qenë bashkë në shkollë fillore edhe në të mesmen. Edhe kom shku të ajo për me i marë disa detyra, kam qenë e vogël në klasë 6, ashtu më duket. Edhe aty ku kalojshim një majke njëni bakti, edhe gjithmonë është njofë që ku qente e tyne janë shumë shtirë edhe do të me pas shumë kujdes. Se ka njerë edhe kur vishin prej baktis që lojshin pa i lidh edhe ka ndodhë që e kanë sulmu njeri unë. Edhe pa ta fatin unë, edhe pse shumë ka dal heca, ka ma pse një balerin të i shku rreth derës, po më sulmun edhe më hangrën. Nuk e di, veç e di që ato yjet nuk ishin kot qësë. I pash yjzit edhe... Nxarje, inshallah nuk fanë mo. Pastaj unë mjekova edhe e kam një përjetim të keq, po me gjatë i du shumë, i kam shumë qef.